Të dyja palët në konflikt në PD prej mos se një viti e gjysmë kanë ngritur një furtun debatesh lidhur me vulën dhe simbolet e PD-s. Pra, të drejtën e përfaqësimit të Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme vendore të 14 majit. Por, a varet realisht rezultati i zgjedhjeve nga fakti se kush përfaqëson zyrtarisht PD-n? Rezultati i zgjedhjeve është përballje mes majorancës dhe opozitës, ose më mirë, votave të atyre që janë në pushtet përballë votave të popullit opozitar. Nëse populli opozitar shfaqet në kutitë e votimit më i shumtë në numër se populli në majorancë, pak rëndësi kanë vula dhe simbolet. PD fitoi zgjedhjet e 22 marsit 92, vetëm një vit e gjysmë pas themelimit përballë PS-s 51 vjeçare dhe fitoi jo prej vulës, por për atë çfarë përfaqësonte, premtonte. Nëse rithemelimi dhe krau Basha Bardhi Ali Bey mendojnë se vula të bën fitues të zgjedhjeve, mos harrojnë se fatkeqësisht për popullin opozitar, nga viti 2013 deri në 6 mars janë humbur të gjitha betejat elektorale me vulën e PD-s dhe me kryetar Berishën dhe Bashën. Bashk kishin dhe humbën. Të ndarë humbën në 6 mars akoma më thellë, jo për shkak të vulës, por për shkak të përçarjes dhe hipokrizisë që i mbajti Bashk 10 vite. Ndaj mos lodhen për vulën, por për të krijuar besim, optimizëm dhe frymë të fitores. Përndryshe, debati për vulën është një justifikim banal për pafuqinë e opozitës për të justifikuar humbjen përballë një majorance të stërlodhur dhe që prej 6 vitesh rrotullohet në vend. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.